Përshëndetje, TikToku! Ja pra ritakohemi sërish me prezantimin e një motori tjetër për shitje. Sot kemi Sym Symphony 200 kubik i vitit 2022. Një motor i prodhimit Tajvanit dhe një motor që është enkas për lëvizjen tuaj në qytet, për të kursyer kohë, energji dhe për të pasur gjithmonë parkim. Pra, Symi di t'i bëj këto motora kaq fort, një motor me ftohje me ajër, 200 kubik, goxha potent për lëvizjen tuaj si në qytet dhe jashtë. Është një motor me autonomi 2.5 litra për 100 km. Pra, relativisht i bie që këtij motori të harrosh të hedhësh benzin. E prezantojmë bashkarisht dhe e shikojmë se çfarë komoditeti na ofron ky motor. Shikoni pra, është një motor tejet i pastër, ka vetëm 8000 km. Paneli i tij është komplet LED, ka xhamin e tij dimror, xham origjinal Kapa. Gjithashtu ka një Tucano Urbano, Tucano Urbano që është brand dhe është një mbrojtëse perfekte për dimër dhe për ditët e ftohta që po na vijnë. Është një motor për qytet, është në gjendje të përsosur me të gjitha shërbimet e kryera, me targa, me letra, me dokumenta, çdo gjë perfekte. Pra, kemi dhe koshin, i koshi i cili shërben për të vendosur sendet juaja personale. Është një motor tejet i mirë dhe duke diskutuar dhe pjesën e çmimit që ka një çmim të përsosur. Shikoni pra, ky motor është enkas për ju, me frenat me alkool para mbrapa dhe plus është me ABS 200 kubik, e thash dhe pak më lart që është motor tejet potent. Vjen për ju me çmimin promocional prej 1800 euro. Pra, vetëm 1800 euro. Dhe ky motor automatikisht bëhet i juaji. Okazionet nuk zgjasin gjatë, ndaj numri i telefonit do jetë në postimin përkatës, ndaj nxitoni, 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 sepse ky Sym është vërtet motori jot i ardhshëm. Faleminderit.